tim janë për... A e kuptojnë për shumë që është mundi seksualisht e trasmetushme, din? Shqiptarët kanë një informacion të pakët. Të pakët, e? Shumë të pakët. Pra nuk kanë një informacion të boldh shumë. Të pyesin, vinë, dhe vetëm, flasin në njëherë se me farmacistin, ose me mjekun të duket si kur do të bësh edhe psikologun, kur gjenë në njëherë vetëm, ke folme në njëmet nga ta? Pa diskutim, sepse ne nga nga profesionale duhet i pyesim që të japim edhe orientimin e duhur. Kur është për të zgjidhjen, pa diskutim që japim ne zgjidhjen, kur është për të orientuar direkt tek mjeku ginekolog apo mjeku infeksionist. Për çfarë ka? Për papiloma virusin, the ka. Është një shtim, Dhe dimë të vajzat, ka të dyja një ka një shtim të jashtëzakonshëm të po për sifiliz, dy raste kam patur kërkesë, domethënë një femër, një mashkull, pacient, të cilët kanë patur kërkesë se ku mund të bëj testi i HIV-it. Pra mund të bëj në farmacia apo jo. Okay. Dhe ne kemi dhënë orientimin e duhur se ku duhet të shkonte, në mënyrë që të gjente zgjidhjen e vetë sepse ata dyshonin. Nuk kanë qenë çift, kanë qenë të ndarë si pacient. Çfarë çfarë edhe e kuptoj. Thjesht vetëm kanë. Por e dinin që kanë kryer marrëdhënie bashkë dhe mund të ishin të rrezikuar. Kanë qenë pacient të ndarë. Jo të janë dy persona që janë veç e veç, dy raste të ndryshme, thua. Shqiptar ishin apo jo? Shqiptar. Shqiptar. Dhe doktor, po, ja, unë desha të të shkurtimisht, po, shkoj, që unë kam një opinion tjetër. Në Shqipëri,